Salmi 87. Ai vuri themelet e ti mbi malet e shenjta. Zoti do portat e Sionit më tepër se të gjitha banesat e Jakobit. Gjëra të lavdishme thuhen për ty, o qyteti Perëndis. Do të përmend Egjiptin dhe Babilonin, ndër ata që më njohin. Ja Filistia dhe Tiro, së bashku me Etiopin. Ky ka lindur atje. Dhe do të thuhet për Sionin. Ky dhe ai kanë lindur tek ai, dhe vetë shumë i larti do ta bëjë të qëndrueshëm. Zoti duke shqyrtuar popujt, do të regjistroj. Ky ka lindur atje. Dhe këngëtarët ata që u bien beglave do të thonë. Të gjitha burimet e mia të jetës dhe të gëzimit janë tek ti. Psalmi 88. O Zot, Perëndi i shpëtimit tim, unë bërtas ditë e natë para teje. Arriv deri te ti lutja ime, vëri veshin pritmësime, sepse shpirti im është ngopur me të keqen dhe jeta ime ka arritur deri në Sheol. Tani më përfshijem ndër ata që do të zbresin në grop, jam si një njeri që nuk ka më forcë. Jam braktisur midis të vdekurve ashtu si të vrarët që janë në varr, të cilët ti nuk i mban mend që janë prerë janë larguar nga dora jote. Ti më ke shtën në gropën më të thellë, në vendet të erta, në humnerat. Mbi mua ka shpërthyer zemrimi yt, dhe ti më ke marrë me vete me gjithë valët tua. Ti më ke lënë pa miqtë e mi, më ke bërë për ta një gjë të neveritshme. Jam mbyllur dhe nuk mund të dal. Syrinë venitet nga vëmbja. Të kërkoj çdo ditë, o Zot, dhe zgjat drejt teje duart e mia. A do të bësh vallë mrekulli për të vdekurit? A do të ringjallen të vdekurit për të të lëvduar? A do të kremtohet mirësia jote në varë dhe besnikëria jote në vendin e shkatërimit? A do të njihen mrekullitë e tua në terë dhe drejtësia jote mbi tokën e arresës? Por unë të kërthas ty, o Zot, dhe lutja ime të drejtohet në mëngjes. Pse më refuzon, o Zot, pse më fshef fytyrën tënde? Kam qenë i pikëlluar dhe duke vdekur qysh në rini. Kam vuajtur nga tmerret e tua dhe e kam humbur. Mbi mua ka kaluar zemrimi yt i zjarrt. Merret e tua më kanë azgjësuar, më kanë rrethuar si ura gjatë gjithë ditës dhe të gjitha së bashku më kanë mbytur. Ke larguar nga unë miqtë dhe të njohurit e mi. Miku im më i ngushtë është errësira. Psalmi 89. Unë do të këndoj për jetë mirësitë e Zotit. Me gojën time do të shpall besnikërinë tënde të gjithë brezave. Sepse kam thënë, mirësia jote do të ekzistojë për jetë. Ti do të vendosësh besnikërinë tënde në vetë qejtë. Unë kam lidhur një beslidhje me të zgjedhurin tim. Jam betuar Davidit, shërbëtorit tim, duke thënë, do t'i vendos pasardhësit e tu për jetë dhe do të ndërtoj fronin tënd për të gjithë brezat. Dhe qejtë do të kremtoj mrekullitë e tua, o Zotë, dhe besnikërinë tënde në kuvendin e shenjtorëve. Sepse kush mund të krahasohet në qiell me Zotin? Dhe kush është i njëllojt me Zotin midis bijve të të fuqishmit? Perëndisja kanë frikën shumë në kuvendin e shenjtorëve, dhe respektohet thellë nga tërë ata që e rrethojnë. O Zot, Perëndiu ushtrive, kush është i fuqishëm si ti, o Zot? Besnikëria jote të rrethon kudo. Ti e sundon tërbimin e detit. Kur valet e ti ngrihen, ti i qetëson. Ti e ke bërë cop-cop Egjiptin, duke plagosur për vdekje. Me krah të fuqishëm ke shpëndarë miqtë tu. Qetë janë të tut, edhe toka është jotja. Ti e ke krijuar botën dhe të gjithë ato që janë në të. Ti ke krijuar veriun dhe jugun. Tabori dhe Hermoni lëshojnë britma gëzimi kur dëgjojnë emrin tënd. Ti ke krah të fuqishëm. Dora jote është e fortë, e djatha jote ngrihet në qiell. Drejtësia dhe e drejta përbëjnë bazën e fronit tënd. Mirësia dhe e vërteta shkojnë përpara fytyrës sate. Luma i popullit që njeh britme në gëzimit, o Zot, sepse ai do të ecë në dritën e fytyrës sate. Do të ngazëlloj tër ditën me emrin tënd dhe do të gëzohet shumë në drejtsinë tënde. Po, ti je mburrja e forcës së tyre dhe me favorin tënd ti shton fuqinë tonë. Sepse mburoja jonë i përket Zotit dhe mbreti ynë të shenjtit të Izraelit. Ti i fole atëherë në vegim të dashurit tënd dhe the, ndihmova një të fuqishëm, përlëvdova një të zgjedhur nga populli. Gjeta Davidin,
shërbëtorin tim dhe vajosa me vajnë tim të shenjt. Dora ime do ta përkrame vendosmëri dhe krau im do ta forcoj. Armiku nuk do ta shtyp dhe ligu nuk do ta pikëlloj. Do ta zgjësoj para ti armiqtë e ti dhe do të godas ata që urrejnë. Besnikëria ime dhe mirësia ime do të jenë me të dhe me emrin tim do të bëhet i fuqishëm. Do ta shtrij dorën e ti mbi tetin dhe dorën e ti të djathtë mbi lumenjt. Ai do të kërkoj ndihmën time duke thënë: "Ti je ati im, Perëndia im dhe kështjella im e shpëtimit." Do ta bëj gjithashtu të parlindurin tim, më të shkëlqyerin të mbretrit të dheut. Do të përdor mirësinë ndaj tij për jetë dhe beslidhja ime me të do të mbetet e qëndrueshme. Do t'i bëj gjithashtu pasarësit e tij të përjetshëm dhe fronin e tij si ditët e qeta. Në rast se bitë e tij braktisin ligjin tim dhe nuk ecin sipas urdhërimeve të mia, në rast se shkelin statutet e mia dhe nuk respektojnë urdhërimet e mia, nuk do ta dënoj shkeljen e tyre me shufër dhe pavësinë e tyre me të rrahura, por nuk do ta heq mirësinë time prej tij dhe nuk do të lëj që besnikëria ime të jetë e mangët. Nuk do të shkel besnikërinë time dhe nuk do të ndryshoj fjalët që kanë dalë nga goja ime. Jam betuar një herë për shenjtërinë time dhe nuk do ta gënjej Davidin. Pasarësit e tij do të jenë për jetë dhe froni i tij do të jetë si dielli para meje. Do të jenë të qëndrueshëm si hëna, dhe dëshmitari në qiell është besnik. Por ti na ke braktisur dhe na ke kthyer. Je zemëruar shumë kundër të vajosurit tënd. Ti ke përçmuar beslidhjen e lidhur me shërbëtorin tënd dhe ke përdhosur kurorën e tij, duke bërë që të bjerë për tokë. Ke shembur gjithë mbrojtjet e tij dhe i ke katandisur në gërmadha kalat e tij. Tërkalimtarët e kanë plaçkitur dhe ai është bërë gazi fshinjeve të tij. Ke lavdëruar dorën e djathtë të kundërshtarëve të ti dhe ke bërë të gëzohen të armiqtë të tu. Ke prishur teun e shpatës të ti dhe nuk e ke ndihmuar në betejë. I ke dhënë fund madhështisë të ti dhe ke hedhur për tokë fronin e ti. Ke shkurtuar ditët e rinisë të ti dhe e ke mbuluar me turp. Deri kur, o Zot, a do të fshihesh ti për jetë? A do të flakëroj si zjarr zemrimi yt? Kujto sa e shkurtër është jeta ime. Për çfarë kohësie ke krijuar gjithë bitë njerëzve? Cili është njeriu që jeton, pa parë vdekjen dhe që mund të shkëput jetën e ti nga pushteti i Sheolit? Ku janë, o Zot, mirësitë tua të lashta, për të cilat ju betove Davidit në besnikërinë tënde? Kujto, o Zot, fyerjen që ju bë shërbëtorëve të tu, dhe si u mbaj në zemër fyerjen e rëndë të gjithë kombeve, me të cilën armiqtë tu kanë fyer, o Zot, me të cilën kanë fyer hapat të dëvajosurit tënd. I bekuar qoftë Zoti për jetë. Amen. Po, amen. Psalmi 90. O Zot, ti ke qenë për ne një stre brez pas brezi. Para se të kishin lindur malet dhe para se ti të kishe formuar tokën dhe botën, madje nga mot dhe për jetë ti e Perëndia. Ti e këthe njeriu në plurë dhe thua: "Ktheuni, o bitë të njerëzve, sepse 1000 vjet në sytë tu janë si dita e djeshme që ka kaluar, ose si kur të gdhish një natë. Ti i përlanë si një përmbytje. Ato janë si një ëndër, janë si barë që gjelbëron në mëngjes. Në mëngjes a i lullëzon dhe gjelbëron, në mbrëmje kositet dhe thahet. Sepse jemi të konsumuar nga zemërimi ytë dhe jemi të tmerruar nga tërbimi ytë. Ti dhe fajë tona para teje, mëkate tona të fsheta në dritën e fytyrësate, sepse tërë ditët tona është duke në zemrimin tëndë. Ne po imbarojmë vitët tona si një pshërëtim. Ditët e viteve tona shkojnë deri në 70 vjetë dhe për më të fortët në 80. Por ajo që përbën krenarinë e tyre nuk është vetë se mundim dhe dëshirë për të dukur, sepse kalon me të shpejt dhe ne fluturojmë tutje. Kush e njeh forcën e zemrimit tënd dhe mërinë tënde sipas frikës që duhet pasur prej teje? Na mëso, pra, të numërojmë ditët tona për të pasur një zemër të urtë. Kthehu, o Zot, deri kur? Dhe ki mëshirë për shërbëtorët e tu. Na ngop në mëngjes me mirësinë tënde, dhe ne do të ngazëllojmë dhe do të kënaqemi në të gjitha ditët tona. Na gëzon në përpjesim e ditët që na ke pikëlluar dhe në kompensim të viteve që kemi vuajtur nga fatkeqësit. Qoftë qartë vepra jote shërbëtorëve të tu dhe lavdia jote bijve të tyre.
Iri Zotit Perëndisë tonë qoftë mbi ne dhe e bëf të qëndruash me veprën e duarve tona. Po, bëj të qëndruash me veprën e duarve tona. Psalmi 91. Kush banon në strehën e shumë të lartit, pushon në hijen e plotfuqishmit. Unë i them Zotit, ti je streha ime dhe kështjella ime, Perëndia im, të cilit i besoj. Me siguri ai do të të çlirojë nga laku i gjyqtarit të shpendeve dhe nga murtaja tek e prurse. Ai do të të mbulojë me pendët e tij dhe do të gjesh strehën në krahët e tij. Besnikëria e tij do të të shërbesë mburoj dhe parzmore. Ti nuk do të kesh frikë nga tmerri i natës, as nga shigjeta që fluturon ditën, as nga murtaja që ndet në terr, as nga shfarosja që bën kërdinë në mesditë. 1000 do të bie në krahun tënd dhe 10000 në të djathtën tënde. Por ty nuk do të afrohet. Mjafton që ti të këqyresh në sytë tu dhe do të shikosh problemin e të pabesve. Duke qenë se ke thënë, o Zot, ti je streha ime dhe ke bërë shumë të lartë në strehën tënde, nuk do të të gjej asnjë e keqe. Asnjë plagë nuk do t'i afrohet së adresate. Sepse ai do të urdhërojë engjëjt e tij të të ruajnë në të gjitha rrugët e tua. Ata do të të mbajnë në duart e tyre, me qëllim që këmba jote të mos pengohet nga ndonjë gur. Ti do të ecësh mbi luanin dhe gjarpin helmues. Do të shkelësh luanin e vogël dhe kuçetrën. Duke qenë se ai ka vënë mbi mua dashurinë e tij, unë do ta çlijoj dhe do të çoj lart në vend të sigurt, sepse ai njeh emrin tim. Ai do të më kërkojë dhe unë do t'i përgjigjem. Do të jem me të në fatkeqësi. Do ta çlijoj dhe do ta përlëvdoj. Do ta ngop me jetë të gjatë dhe do t'i tregoj shpëtimin tim.